Modernia dhe postmodernia, pra janë dy gjëra të ndryshme dhe nuk do duhet që ti ngatorojmë, ti konfundojmë, ti ndërkëmbejmë mes tyre. Le të themi që dallimi kryesor është shumë i rëndësishëm, është i papajtueshëm, është i pakapërcyeshëm në mënyrën se si konceptohet e vërteta për modernët, pra për ato që kanë besuar ke projekti për shoqërinë, projekti perëndimor për shoqërinë dhe për njerëzimin, projekti i promovu dhe projekti dominues i atyre 2 shekujve në histori, 750, 950, ato besonin se e vërteta është përftim i qenieve njerëzore përmes atributit apo kapacitetit të njerëzve që vjen nga fakti që njeriu është, që njerëzit janë qenie të arsyeshme, agjencia që e kryen relacionin me të vërtetën përmes arsyes është shkenca, dhe arsyeja e bën këtë përmes shkencës duke interpretuar në mënyrë empirike dhe le themi ripërsëritse në kuptimin eksperimentale të vërtetën që gjendet tek gjërat apo tek faktet. Pra nëse e vërteta në periudhën tradicionale ishte nga revelata, ishte nga shpallja, do ta themi këtë, sigurisht, sepse kjo është në mes, po modernia lindi si reakcion apo si kundërvënie ndaj çfarë ka qenë si rregull në mënyrë globale në historinë e njerëzimit para saj, kanë qenë që njerëzit besonin që e vërteta nuk merret nga shkenca, merret nga shpallja, pra ai që ka krijuar njeriu ka krijuar të vërtetën. Dhe ne dim si musliman që pasi që ka krijuar njeriu dhe edhe para njeriu ka krijuar të vërtetën, sepse ai vetë është e vërteta, pra e vërteta në një farë mënyrë nuk është as e krijuar, sepse është Zoti vetë e vërteta. Po ne flasim për të vërtetën që e kërkojmë edhe shpesh është një gjë që ka lidhje me një situatë, me një kontekst, me rrethana të caktuara kështu me radhë. Pra Zoti si krijuesi i njeriu nuk e ka lënë njeriu të pa udhëzuar me të vërtetën dhe ka zbrit libra dhe profetë. Dhe po e rëndësishme është pra që e vërteta tradicionale është diçka që nuk e përjashton shkencën, po shkenca është ndihmëse në relacionin e njerëzve dhe të shoqërisë njerëzore me të vërtetën, nuk është pritës, nuk prin. Prin zbulesa, prin shpallja, prin dija absolute që është ke qenia absolute, që është Zoti.